Kandidati i Partisë Demokratike për kreun e bashkisë të Tiranës, Halim Kosova, ishte në tregun e frute e perimeve në qytetin e Nxënësve, ku dëgjoj ankesat e tregtarve për rënjën e fuqisë blerëse dhe takoj gjithashtu qytetarë që nuk kanë mundësi të blejnë për shkak të varfërisë. Kriza është evidente dhe kandidati Kosova iftoi tregtarët dhe banorët e kësaj zone të bashkohen në projektin e tij për të krijuar vende pune, mirëqenie dhe zhvillim. A ke besimin në shmëri? Po, shumë. Dhe për vojë, edhe vetë jam shumë i ndershëm edhe po humbet. A këto dy, a ke besim? Sigurisht. Ja ku i kam me vete, hajde. Inshallah. Kam çunë, kam papun, ta them drejtë, kam tre çuna pa punë. Pare, me zanate me tëra. Vetëm këta, puna dhe këte, me gjithë shpirt. Më i rëndësishëm se poçi dhe se rruga, po ta them siç e mendoj unë, është ekonomia e shtëpisë tonë brenda një. Normal. Se ti po e patë asfaltin gjithë fare, po patë shtylla, patë lule mbrukë. Po që s'ke asnjë punë, po që je kurmë në varfërisë, nuk e shijon as rrugën, as poçin, as. Kandidati demokrat Halim Kosova i shpjegoi qytetarëve edhe projektin e tij për mirëqeverisjen e qytetit. Unë po shoh ku janë hallet e qytetit dhe në fund ideja ime është të ndajë pjesë me administrator dhe fillojmë hallet nga njëshit me radhë të çdo zone. Para po shohim dalim pushtet. Ne ka bëjmë të gjitha gjërat kryesore një. A kupton dhe pastaj ulim. Kështu kanë punuar gjithmonë. Gjatë gjithë takimeve të zhvilluara, qytetarët shprehen entuziast për idetë dhe tregojnë besim tek përvoja menaxheriale dhe integriteti i kandidatit demokrat Halim Kosova.